E kam avokatin në një lidhje direkte, po e ndaj këtë lajm sa i takon çështjes për cilën jemi duke folur, drafti të dorëzuar nga Rama, disa burime diplomatike në Bashkimin Evropian kanë pohuar për Evropën e Lirë, median, dhe thonë se kanë pasur mundësi ta shohin tekstin e draftit për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, të dorëzuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Dhe i është thënë Radios Evropa e Lirë se teksti është i shkruar me shumë seriozitet, por dhe nga mënyra e të shkruarit ka një cilësi shumë të lartë. Drafti i Ramës, Bashkimi Evropian e pranon, teksti është serioz dhe duhet parë. Avokat, nëse ky tekst realisht, më dëgjo pak, ja ta mbaroj pyetjen, se e di ç'a do thuash. Nëse ky tekst është vërtet serioz dhe është në krah të Kosovës dhe ka pika pozitive që mund ta ndihmojnë Kosovën, a duhet pranuar nga Kurti dhe Vučić dhe a mund të shkohet drejt një pranimi të këtij lloji drafti për asociacionin, nëse është pozitiv gjithmonë? Po kush është ky kryeministër shqiptar që i mban sekret opinionit publik një draft? Kush është ky? Mbret është ky? Zonj E dini mendje lehtësinë e autoritarizmit të kryeministrave shqiptare, din veten mbret. Janë kalamaj, fëmijë, kanë karakter, kanë psikik fëminore për pushtetin. Si ka mundësi që këtë të mos ta di as Kurti, të mos ta di as kush, po e di kryeministri shqiptar. Çfarë ka kryeministri shqiptar me territorin e një shteti të pavarur shqiptar që është Kosova? Mbret kërkon të shpallat nga budallëqe këto zonjë. Kë historia do të konsideroj këtë një piktar, që nuk di se qanë as e drejta ndërkontare, as marrëdhënia ndërkontare dhe as personaliteti i shtetit që përfaqëson. Vete keni zgjedhur një vete keni zgjedhur një mësues vizatimi, kryeministër, do të dyroni gjithë atë nivelin e dobët të politikës ti. Kam duhet më? Avokat, nga ana juridike, të lutem, ma shpjegon pak si e ka kushtetuta e Shqipërisë, sepse të gjithë personat që jetojnë në Kosovë janë shqiptarë, në kushtetut Rama i ngarkohet kjo detyrë që të kujdeset për problemet e çdo shqiptari edhe jashtë territorit të Shqipërisë, a konsiderohen edhe ata që jetojnë në Kosovë të tillë, a duhet ai të kujdeset dhe për ta? Dale. Për refugjatët, jo për shtetet. Është Kosova shtet zonjë. Si do dalësh ti në mbrojtje kur ata kanë shtetin e tyre? Kjo flitet për refugjatët, zonjë. Refugjatët që ka Shqipëria në përvëndet të ndryshme, naturisht që duhet jenë broshtë të drejten, por nuk kam të gjuar në njëherë që të kënë dërryrë Rama për refugjatët shqiptarë. As njëherë. Ka ndërryrë, avokat, në Angli ka ndërryrë, ka shkuar, ka takuar, pse i diskriminoni. Po jo, në debat, s'ko bëjmë debat, po mos më thuaj që s'ka ndërryrë as njëherë, para 2 muaj që kemi folur bashkë në studio. Në manë zirë adhën tjetër faktin, se unë them nuk kanë dërërë asë njerë. Po ta them tani, pëse ta në zirë adhën tjetër faktin? Po ta them tani, kanë dërërë, ka shkuar në Angli, ka takuar kryeministrin atje, ka takuar ministren që i tha, i ke diskriminuar gjithë emigrantët shqiptarë këtu në Angli, i konsideruar gjithë kriminel. Si s'kanë dërërë? Andë dërërë atje? Për emigrant ishin ata? Në Angli, ti ndi? Po kanë dërërë atje, nuk e mbajmë të këtë rastët, nuk e ndjekim gjithë, sa dhe ne lëvizim, nuk e mbajmë të rastë, po kanë dërërë këtu, ju lutem. Po kanë dërryrë këtu, e ka brënda karakterit vetë si kryeministri me refugjatët, po jo shtetin shqiptarë Kosovës. Që më ka e adi? Ti më pyete për shtetin shqiptarë Kosovës.